Një nga mbledhjet e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, ku është diskutuar problemi I ndalimit të armëve të dëmtimit në masë, është edhe ajo e vitit 1966, ku është miratuar edhe një rezolutë e veçantë për ndalimin e tyre. Ajo rezolutë u miratua me votat për të 91 shteteve të botës dhe me 4 abstenime. Ndër 4 vendet që abstenuan, Shqipëria ishte e para dhe pasaj vinte Kuba, Franca dhe Gaboni. Në atë rezolut, midis të tjerash, thuhet. Asambleja e përgjithshme e udhëhequr nga organizata e kombeve të bashkuara dhe ligjet ndërkombëtare në fuqi, duke I konsideruar armët e dëmtimit në masë, një rrezik të papajtueshëm me normat e qytetërimit dhe duke afirmuar një vëzhgim të rrept të ligjeve e rregullave ndërkombëtare të zhvillimit të luftërave, është e interesuar në ruajtjen e standardeve të qytetërimit. Duke I referuar protokollit të Gjenevës për ndalimin e përdorimit në luftë të gazrave mbytëse helmuese dhe metodave të luftës bakteriologjike, fton të gjitha shtetet të miratojnë protokollin e Gjenevës të vitit 1925. Justifikimi I Shqipërisë për abstenimet. Sipas dokumenteve të botuara nga Instituti Ndërkombëtar për Paqen, me qendër në Stockholm të Suedisë, bëhet e ditur se një mbledhje tjetër për ndalimin e armëve të dëmtimit në masë është zhvilluar nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s në 10 prill të vitit 1972, ku është miratuar edhe një konvent e veçantë për ndalimin e prodhimit e përdorimit të atyre armëve. Në listën e gjithë të atyre shteteve që e kanë miratuar dhe firmosur atë konvent, dhe atyre që kanë abstenuar, Shqipëria nuk figuron fare, gjë e cila nënkupton se ajo nuk ka marrë pjesë në atë mbledhje të OKB-s. Disa muaj më pas, në gushtin e vitit 1972, është zhvilluar një mbledhje tjetër, ku ka marrë pjesë edhe Shqipëria. Në atë mbledhje, në përshtatje me protokollin e Gjenevës, u miratua edhe një konvent e veçantë për ndalimin e armëve biologjike, por, ashtu si më 1966, edhe në atë mbledhje Shqipëria nuk e dha votën për miratimit të rezolutës, por si zakonisht ajo abstenoi. Një nga arsyet kryesore që qeveria shqiptare e asaj kohe e gjente si argument për të mos votuar për miratimin të atyre rezolutave, sipas saj, ishte fakti që ato rezoluta nuk I respektonte asnjë nga shtetet që I miratonin. Kështu, Shqipëria nuk I firmoste ato rezoluta, duke nxjerrë si argument faktin se edhe Bashkimi Sovjetik e SBA-ja nuk po çarmatoseshin. Në shtypin shqiptar të asaj kohë, ajo konvent e miratuar nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s në gushtin e vitit 1972 u konsiderua si fryt I bashkëpunimit të imperialistëve amerikanë e revizionistëve sovjetik, për të çoroditur opinionin publik botëror e për të krijuar përshtypjen se po bëhet diçka në fushën e çarmatimeve. Po kështu, sipas dokumenteve të botuara nga Instituti Ndërkombëtar I Studimeve për Paqen, SIPRI, thuhet se krahas Shqipërisë edhe Franca nuk e miratoi atë rezolutë të vitit 1972. Dëshmia e ish ushtarakut, Mehmet Shehu urdhëroi prodhimin industrial të Ipritit në Dajt. Ish ushtaraku I lartë, Memush Habilaj, I cili për disa vjet ka shërbyer edhe si drejtori I laboratorit qendror të studimeve dhe kërkimeve kimike të ushtrisë shqiptare, midis të tjerash në dëshminë e tij ekskluzive, shprehet. Ashtu si të gjitha armatimet e tjera edhe ajo e kimis, e cila më vonë u quaj, arma e mbrojtjes nga armët e dëmtimit në mas ADM, deri në vitin 1960, ne na vinin nga bashkimi sovjetik dhe pas prishjes me Moskën. Ato na vinin nga Kina, si pas porosive që bëheshin nga Ministria jonë e mbrojtjes. Ato armë vinin nga Kina me vapor dhe transportimi I tyre bëhej duke I fshehur nën hambarët e mbushur me grur, pasi, në bazë të ligjeve ndërkombëtare, nuk lejoi prodhimi, transportimi, shitja dhe magazinimi I tyre. Për këtë gjë, në kanalin e Suezit, kishte kontrole të forta. Në periudhën kur Mehmet Shehu ishte kryeministër dhe ministër I mbrojtjes, me porosit të tij, u krye studimi dhe projektimi I një linje për prodhimin e Ipritit, ku parashikoi projektimi I impianteve për prodhimin e lëvëve të tjera. Në projektin gjigant, tepër sekret, të kodifikuar objekti 100+300, ishte llogaritur ndër të tjera edhe prodhimi I municioneve kimike për armët e artilerisë dhe të aviacionit.
Pas eliminimit të së ashtuquajturës, banda e gjevdet Mustafës në shtator të vitit 1982 në laboratorin qendror të ushtris, u prodhuan sasi të konsiderueshme të lëhëllë, lëndë helmuese luftarake. Psiqike të tipit bëzët që të vinin në gjumë me qëllim për të përdoru kunder elementeve dhe grupeve terroriste. Deri në fillimin e viteve në 90 të këto armë ndodheshin në arsenalin e ushtrisë shqiptare, më pas fati I tyre nuk dihet. Në armët e dëmtimit në masë, si pas përkufizimeve tashmë të njohura, futen ato biologjike, bërthamore dhe kimike. Nga këto tre lloj armësh të dëmtimit në masë, Shqipëria ka pasur vetëm lëndë helmuese luftarake, apo siç njihen ndryshe LHL, pasi ato ishin armë të destinuara vetëm për mbrojtje. Të tilla armë, në mos më të sofistikuara, kanë pasur edhe shtetet e tjera fqinje me ne. Asnjëherë Shqipëria nuk ka pasur armë bërthamore apo biologjike, pasi shteti ynë mendonte vetëm për mbrojtje. Për magazinimin e këtyre armëve, LHL, që para porositjes së tyre janë ndërtuar edhe vendet përkatëse. Për ato armë që bëhet fjalë edhe në artikullin e gazetës amerikane Washington Post, të disa viteve më parë dhe vendi I magazinimit është një objekt në një bazë ushtarake prapa malit të Dajtit. Ato armë kanë rregullat e tyre strikte të kontrollit të ruajtjes dhe, po nuk u zbatuan, paraqesin probleme tepër serioze dhe rrezikshmëri të madhe. Ato mund të rrjedhin dhe të bëjnë dëme, pasi rrezja e tyre është rreth 50 km. Një rrjedhje apo shpërthim I tyre do të sillte efekte dhe pasoja të paparashikueshme për të gjithë qytetin e Tiranës e rrethinat e saj, e mbyll dëshminë e tij ish ushtaraku I lartë Memush Habilaj, që për vite ka shërbyer si drejtori I laboratorit qendror të studimeve dhe kërkimeve kimike pranë Ministrisë Mbrojtjes.